Mjekësia falas, një premtim që i përket rreth 10 viteve më parë, por që në kundërshtrimin e qytetarëve rezulton sot i pambajtur. Për çfarë mjekësi falas ju? Ja, unë jam pensionist, mora me rimbursim. Shkove më i lartë atë që rimbursimet janë 10 jashtë. Futa 30.000 lekë për të marrë atë ilaçin po efekt. Pa pa lekë është normalisht, por unë pagova 30.000 lekë. I hoqë nga pensioni? Bas botë janë për palekë. Që të marrë atë ilaçin mund bëj efekt e ka efekte në shërim të njerëzve. Do të ushë lekën, ndryshe se merë ndot. Jam rë të shi, jo më këshi, ja ku i kam se më zërej. Ja. I tuk me ilaçur gjithë mund. Pa kam pagu leka, po dhe unë të rëtë me lekëtër. Ka dhe i ka marrë dhe më rimërsim, zdo më hu. Se insulinat gjitha, të mori insulinat du të bëhet edhe morë 500 lekë një lastë. Unë du të bëhet 30, 1500 lekë du vetë më lastë. Nda që besojnë, nda që besojnë, le di kush dhe ke shpia. Falës? Ja. Apo duhet të paguar për të marrë shërbime? Po, duhet paguar, mirë amës nuk paguit, po si ka ardhë, e në pagu. Nga në tjetër, ndërkohë po përgatitet një projekt ligj i ri për shëndetësin, i cili parashikon autonomin spitalore që do të funksionojnë në 4 pole rajonale, ku do të përmbliden disa zona. Çdo qytetar që do të zgjidhë një shërbim më cilësor, mjekësor dhe më të shpejt, do të paguaj për ta marrë atë, pasi autonomia spitalore ka në fokus cilësin, por me kosto ekstra, pavarësirë se bëhet fjalë për spitale shtetërore.